Po kështë ajo është edhe është një tregus, edhe është një tregus. Përkatësia kombëtare, që është e lidhën fuqishëm me gjuhën, me kulturën, me traditën, me mentalitetin. Edhe kumbi kosovare ka gjuhën, e ka kulturën, e ka traditën. Po e ka të njëjë të lecë, ajo është shqiptar, ata shqiptar ni. Apo kupton? Kumbi amerikanë, cëllë në gjuhë e ka? Që kombi amerikanë, janë paralele të pa qëndrushme. E mërë shumë mirë dhe shembulin paralele të pa qëndrushme janë. Prapo mendoj që rrethana, si cili kom, si cila etni, si cili individ, ka rrethana të ndryshme. Ka identitet të ndryshme. Identitet të ndryshme. Për që ta nuk mujna me morë shumë paralele me kërcy e kontinentit në kontinent. Do të të prap të definimi i kombit. Po, hajte, cilë është definimi i kombit Kosovë? Mund të alodhin publikun. Ju, të ludhim. Ju, po s'ka nevoj me thonë. Thuje, që shë përkufizon kombin Kosovornit. Ma jepë, një definicion. Që për të thamë, dorim pak. Po. Se ti mund është mi ditë 100 definicione për mensh, e mes me kuptu që ka është. Atën, ka shpesh studenta i vetë që ka definicioni andesonit, ta thëtë definicioni... Prof, do tjetë ashtë tjelë autoriteti që nga si jasë përgona, e kuptu nështë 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 që është kombi. Që është e këndvështri, ai që e kuptën, anë i thuj, unë e mendoj të apranoj, thuj, unë e mendoj pajtom, jam ojë me thonë të është në aspedime të pedin, është pak relative këtë që vëdush. Ai të gjeneron miliarda definicione. Unë mujmë të gjeneru, që është që është e këndvështri, miliarda definicione për kombi. Subjektive. E dhe, për shembol, shiko, definicioni Renanit dhe jata Turkut për kombin nuk kanë asni fjallë për bashkët. Hiq asni fjallë. Përveç fjallës kom. Mirë po, ato e definojnë të një të njën. Nuk definojnë dy gjërat ndryshme. Renani thët, kombi është një shpirt kolektiv, një frym kolektive. Kurse Ataturku thët është një trup sociale politik, thët që e përbashkën gjuha, kultura dhe ide. Të s'kanë definicion, ku që të përbashkën? Ama të dy, të dytë, një të një definojnë. Një të koncept. Shumë tjeshtë. Ami argumentet që është bëhet kombi Kosovar? Unë për t'japë... Oj, a ju bo, është i një unë për 1.17... Qëto, nëmërëmi. Argumentet sociologike, politike, historike, geopolitike, geostrategike, politike... Ami, argumentet. Hade, politike, mas pari. Që kë komunitet i njerëzve e ka kryu një shtetë. Që quëllë shteti Kosovës? Jo, komunitet për shqiptarë të kam kryu. Shqiptarë, dhe më thonë shqiptarë të Kosovës... Prej momentin që e kanë kriju shtetin e Kosovës, quhen komp. Quhen komp për ata që e njohen shtetin e Kosovës, përkatësisht që njohen eksistencën e kombit Kosovë. Falve, në lëqë të. Nuk quhet komp për rusëve, për kinezëve, për sërbëve, për tjerëve, sëpse ata nuk e njohen. Ata nuk jetuin këtu, nëzë, thjesht, nuk jetuin këtu, asë rusë, asë kinezë. Ata nuk njohen, për mu boni një komp. Do më thonë, linë, atër momentin, do më thonë... Se sërbë, do të najohen kur ne bëhemi kombë? Shikë. Po na jemi kombë, na përvetën tonë na jemi kombë. Jemi para Amerikanë, na jemi kombë. Shikë, George Bushi, kër e ka njofë pavarësinë e Kosovës, tu, a e thotë, kër e ka njofë, thotë, e nuk thotë bërëm e njo, thë këmë vendosë me njofë, thotë, Kosovën si kombë. Që ku e ki? Ne, që edhe njëherë, jep parametrat historikë, kulturur, politik, social, për kombi Kosovar. Hajde, ami, e ke shkru librën, unë e kom shku 2-3 artikuj që të kom këndërshtu, e ke shkru librën, mi e argumentet, parametri ekonomik, sociologik, politik, ami, ami brinë. Dut me largu Skender, e, unë dushme largu Ademi Ashore, me largu Arbërçaterin, me kombi Kosovar. Ne kemi herojt përbashkët, nuk shkon, përse ta Macedonë kam probleme me Bulgarinë, pikrështë që ta, nuk shkojnë dy gjanët. Nuk shkojnë. Kam probleme, po na s'kemi probleme. Nga tez, o s'kemi se... Ne kemi do herojt përbashkët me shumë. Jo, do. Nuk kemi përbashkët. Nuk mundës me thoni kemi disa, s'kemi asë një. Shumitën i kemi ndryshëm. Se në Shqipni e kanë hero Aleksandar Ankovicin. Jo, nuk e kanë. Na se kemi. Kjo është hero. Kanë, e kanë. Jo, nuk e kanë, prof. Ku e kanë? Qyre në website aty, e qyre, shpollën pej presidentit Omer Nishoni, vitin 1946, nuk jeshtë heqë, asë një atitullë, me shëhë të jeshtë heqë, jeshtë heqë titulli i herojt
nuk po flasim për regjimet e Aleksandër. Po flasim zyrtarisht o Djon. Po pra ajo largu ose nuk ka qenë regjim komunist. Ata dhe Stalinin e ka pasur ro. Po i heqën në nëse shkon te presidenca e Shqipërisë, e Serbisë, është i shpallur hero në vitin 1953. I është hekur në vitin 1986. Ka fut ideologjia në që. Po, i është hekur. Aleksandër Ankuicit nuk i është hek asë një herë. Edhe këto ideologjia. Asë në tash. Ideologjia. Shqipëria ka dhonë shumë. Në listën e herë.